Vetëm këtë javë është i treti rast në bashkinë Shkodër që kemi dëmtim të linjave të ndriçimit rrugor. Këto dëmtime kanë ardhur nga personat e papërgjeshëm, të cilët kanë vjedhur kablët që furnizohen shtyllat e ndriçimit rrugor. Aktualisht jemi tek rruga Brioti, ku këtu janë dëmtuar dhe vjedhur linjat për 5 kampata, po ashtu kemi dëmtime edhe në Gjabije, si dhe në rrugën i Sufsokoli. Dëmtimi është realizuar nga personat të papërgjeshëm, i bëj thirrje qytetarëve që të jenë më të përgjeshëm në mbrojtjen e ndriçimit rrugor dhe pronës publike, pasi kjo është në shërbim të gjithëve. Riparimi i këtyre defekteve, këtyre vjedhjeve do realizohet nga fondi bashkisë Shkodër, ku normalisht ky fond do të shkonte për rritjen dhe zgjerimin e ndriçimit rrugor, dhe tani jemi të detyruar që të merremi me pjesën e riparimeve të këtyre defekteve që kanë ndodhur nga personat e papërgjeshëm.